Unë nuk luaj. Çfarë roli kishe sipas jush Partia Demokratike në parlament? Rolin e Kim filmit se zgërdhihen këta spionët e sigurimit janë nëpër media, edhe mendojnë që thotë i kanë thënë as amerikanët as rusët. Nuk i thon dot muslimurizit. Kan ku i thon ata? Kan e 60 vjet ku që kanë 30 vjet ju thon. Nuk është ndonjë gjë. Nuk vjen në region, rri pa merë. Ambasada amerikane kur u bë në 2016 22 korrik, thiri një grup deputetësh dhe ju tha që të votonin pro reformës së drejtësisë. Nuk i thiri ajo. Jo. I thiri. I ço fare. I kërcnoi me vis skifterat e batanive dhe hajdutët. I thiri, po jo, pjesë u çoi mesazh, një pjesë. Jo, mo, jo, i kërcnoi. Nuk ka asgjë gjë të keq aty që ata. Ja, ja, të tregojon atë parlamentin që votuan 140-0, atë ishte turp. Po. Thirri ata që kanë dosje të sigurimit, thirri hajdutët që kanë vjedh në 25 vjet në pushtet, që tha ja u dim çka keni vjedh. Thirri dhe ata që kanë vjedh makina dhe botanie në Itali, tha ora ju jeni aty ku jeni më. Edhe kanë haka më turp me hekrën duhet të shtypshin butonin kështu atje. Një pjesë ato do të heq vizat, një pjesë ato japin viz. Unë nuk bëj pjesë ke këta. Dhe nuk them që kam pas kontakte as me shefin e CIA-s, as kam pi kafe me Trump, si zgërdheshen këta të studi. Shko, që të bëni pak të bëni konkret, dhe mos mëri me... Ambasada Amerikane, Partit Populore, Partia Merkelit, Bashkimi Evropian, kanë folur publikisht, nuk kanë nevoj të flasin tek e tek me as një deputet, apo kandidat për deputet. Së shtere parë kërë? Oke, më duhet të ndërpres për publicitet. Hera parë është që nëdhë në Shqipëri, dhe në këtoj 100 vjetë në gjithë behen, djegje e mandateve.